See the girl with the diamonds in her shoes. She walks around like she's got nothing to lose. Just see the go-getter. She's everybody's type. She's a queen of the city, but she don't believe the hype. She's got her own elevation, holy motivation. So I wrote some letters on big bold signs. I got faith in you, baby. I got faith in you now. Če se skrini vendu, se čekame pregatit për për drego se për pauzë, atëherë ju rekomandojmë që me shku në Prince Coffee House edhe i kanë të mirë, e të sheshëm, të knojtë. Sendvica, pashtu edhe salata, për ju që nuk dëshirën me utrash. Kush janë djetë, i konsumojnë salatat, ata ofrujnë disa lloje salatave, është Cezar salata edhe salata me perime, si do mos për ata cilët janë djetë, preferuat salata me perime për shkak se ka edhe mozzarella. Mirë po, për ata që dojnë me ngji barkën, atër preferuat me hunger sëndvitja. Se korone në shumë raste, po hajde të shkojmë ta shojmë se si i përgadisim. Të shkojmë do përse, se diska u do pësur shqipja. Kom hi në aspej. Ok, shkojmë me story. Hajde shkojmë. Sot kemë me pregatit sëndviqin me përshut në furë. Për me pregatit sëndviqin me përshut, na do të mas pori majonezin e shpis, që dhe pregatisim na vetë këto, mas në i përshutën dhe ka qka volem. Ta shfilojmë, e marim bukën, e ndojmë në mes, i qesim majonezin e shpis, mas në i shkojmë me përshutën, edhe origanon, që t'ja apin shien. Tash këtë sëndvishe futim në fur. Tash është gati. Tash do fillojmë të pregatisem salatën Cezar. Nevojitën lakën, iceberg, aspari, mishi edhe buka. Mishi edhe buka janë fërgume, ma herët që kemë fërgu, shtu që fillojmë me procedurën. Shkojmë mishin dhe bukën e fërguar. Ta shqesim sosin, që ne e bojmë vetë, është një sos shumë i sheshëm. Mas ne i marim parmezanin. Salata Cezar është gati. Tash po ju prezentojmë salaten mikse, e cila përbëhet vetëm prej disa llojeve, salata iceberg, salata gjelbër, trongoj, dolmatina edhe mozzarella. Trongoj të freskët. Ta shifnojmë dolmatinat, qesim në mes. Sa cupa. Edhe në fund mozzarellën. Si kësha hongë, së po të këmarë ushqimin. Që këmarë ushqimin? Pak a shumë njejtë si kjo që e selëm në story. Shpesht lak maj që e merë ushqimin me vete. Dë qyshu në sarë qona, zdi qona pak si me ngutë, kështu se që të rëjme mojë. Në natë ma herë zakonisht e përgatitim, ose unë ose Klarita, edhe për nesër më nxes me pasë nesër më nxes borgën. Po pëse jo, mëni me shku dhe Prince Coffee House edhe atje keni një asortiman gjon të soj përket edhe kafeve, edhe mbëlsirave, edhe ushqimeve, edhe gjithka tjetër. Faleminderit të shqipe për gjitha këto informata. E është kuam me dëgju një kongë bukur prej një ylli shqiptar, është kjo Dua Lipa.